Ramës, bëjmë sot ka provuar fakte shumë të rëndësishme për opinionin publik. Në gjykimin tonë, për listë të gjatë me 21 dëshmitarë. Sot është dëshmia të dëshmitarë. Për para se të fillojmë me administrimin e dëshmisë duaj, ju lutëm, si pas të rëgullorës, asgjë tjetër për vetë për vetës, betonë. Betonë, së dëtëm për vetën, vetëm për vetën, asgjë tjetër për vetës. Lefter Koka, from